Ja ku jemi rikthyer në studio, do të vijmë, flasim për sezonin turistik, por nga këndvështrimi i pushuesve me ne është bashkuar Xhimi Lama nga ATOA. Mirëmëngjes dhe mirëserdhje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Xhimi, Faleminderit për ftesën. Si duket sezoni? Ka nisur apo jo? Sezoni natyrisht ne kemi kohë që jemi futur në sezon. Ka shumë të gjithë turoperatorët që operojnë me tregun me turizmin hyrës, kemi filluar qysh në muajin mars. Tani po të thuash jemi në kulmin e sezonit. Më mirë se vjet? Natyrisht çdo vit ka përmirësime dhe mendoj që është shumë më mirë sa. Kur thua tregun hyrës, e ke fjalën për të huajt, ata vinë që në mars. Për të huaj që vinë në Shqipëri, pak a shumë ne eksplorojmë tregun e moshave që varojnë nga 50 deri në 75 vjeçar, dhe ato kanë kohë më të mjaftueshme për të filluar diçka më herët. Me këtë target group që kemi ne, duhet kemi qendra shëndetësore shumë të sigurta. Natyrisht, po deri tani kemi qenë po thuash me fat, nuk kemi pasur probleme të tilla. Nëse se vinë të siguruar ata, u vjen avioni i merr ata nëse kanë probleme të tilla, po janë të përgatitur kur vinë në Shqipëri, kanë marrë masë deri diku. Po sta lëmë të këtë pa parë. Cilat janë zonat që preferohen më shumë nga turistët e Zonat kemi turizmin kulturor, më tepër që jemi fokusuar te ne si turoperator, jemi fokusuar tek turizmi kulturor. Natyrisht është dhe gjatë vitet e fundit ka marrë një përparësi të madhe dhe turizmi detar, me hyrjen e charterëve që vitet e fundit janë shtuar. Sigurisht si vjetë njërësi tjetër në turizmin hyrës është dhe chartët që janë futur nga Izraeli. Kemi 2 linje aerore që kanë filluar operimin nga... Kanë filluar, është një linjë shqiptare dhe tani fillon një linjë nga Izraeli. Pra edhe shqiptarë që shkojnë në Izrael dhe izraelit që vinë në Shqipëri? Për momentin janë chartrat që më tepër janë fokusuar për të sjellur izraelitët në Shqipëri. Izraelitët në Shqipëri. Po shqiptarët preferojnë të bëjnë pushimet më tepër këtu, brenda vendit, të shfrytëzojnë hapësirat që ne kemi, apo preferojnë të shkojnë jashtë? Pak a shumë 80% e shqiptarëve akoma preferojnë të udhtojnë jashtë. Tepër destinacioni kryesor ngelet Turqia dhe mbas Turqisë është Greqia. Arsyeja është që të ofrojnë më shumë kushte. Vitet e fundit komoditeti edhe ndjen më rahat natyrisht, po në Shqipëri to vitet e fundit edhe përnotimet nga këto kompani të huaja kanë filluar të rriten, edhe çmimet pak a shumë kanë filluar të kenë një ngritje. Dhe me gjithë rritjen vazhdojnë shqiptarët pretendojnë të shkojnë jashtë? Po të marrësh një paketë, për shembull, po të shkosh në një hotel me standard 3, standard normal, mund ta marrësh me 80 euro, kurse një paketë në Turqi varion nga 100 euro full board or all inclusive. All inclusive. Po. Kështu që pak a shumë është zgjedhja është akoma shqiptarët vazhdojnë të udhtojnë edhe për në Shqipëri, po trendi është më tepër është që të udhtojnë. Gjithsesi, më shtrenjtë të shkosh në Turqi se sa të qëndrosh në Shqipëri, sepse në qoftë se ato dhomën e merr 80 euro në dorëmin, aty shkojnë 3-4 veta në një dhomë, ndërsa në Turqi do të shkojë 400 euro, 100 euro për personi. Por gjithsesi, luksi që të ofrojnë dhe mundësitë që të ofrojnë janë shumë ndryshe nga Shqipëria. Nuk kemi hapësira ne për të zhvilluar dhe këtë lloj turizmi në Shqipëri, apo na pëlqen të dalim jashtë? Të gjithë hotelet në Shqipëri janë në madhësi të vogël. Pak a shumë ne në Shqipëri numri i hoteleve me 100 dhoma mund të jetë maksimum mund të jetë 20-30, po një shifër reale. Shumë i bëre. Shumë. Se 20-30 zorë se bëhen. Po them me qenë optimist, maksimumi mund të jetë deri në 30 dhoma, kurse duke shkuar në një resort të madh në Turqi, kanë të gjitha all inclusive, me fëmijët, nuk kanë pse fusin dorën në xhep modë të ketë abuzime të ndryshme siç ndodhen në dhomë. Në Shqipëri që janë këto gjërat e vogla ndonjëherë përqen edhe imazhin. Po Egjipti ngelet destinacion apo është e çfarë? Në momentin është thuaç është jashtë. Po Greqia, Kroacia... Greqia ka filluar goxha të 2-3 vitet të fundit, për arsye që ka kostën e udhëtimit e ka pak më të lirë se udhtojnë me autobusa. Edhe akoma ngelet destinacion mbas Turqisë, Greqia është destinacioni i dytë. Po Kroacia apo është e shtrenjtë? Kroacia është më tepër për Kroacinë është jashtë sezonit, fillon nga shkurti deri në fund të prillit. Pas prillit, ato çmimet shkojnë në stratosferë. Preferojnë plazh në Kroaci, në mare? Tepër bëjnë vizita 2-3 ditore. Apo spa, këto të tjera? Tepër këto spa të ture 2-3 ditore, rezervojnë një hotel të mirë me 4-5 yje dhe i kanë të gjitha. Tani, flitet shumë, dëgjojmë politikën e dëgjojmë gjithë ditën që thotë boom turistik këtë vit, Shqipëria i ka hapur 2 herë, tani 2 herë dritare të hapim ne. Ne kemi kapacitetet limituara. Përballojmë ne çdo lloj boom-i dot? Urojmë që mos të kthehet në bumerang. Natyrisht Shqipëria çdo vit ka një rritje dhe tani vëmendja është
po të thuash është kthyer goxha në Shqipëri, pavarësisht se po të shkojmë 2-3 vite më parë ose shumë vite më parë, domethënë reputacioni ishte goxha i keq. Tani me fluksin që po vinë në Shqipëri dhe këto turistë që kthehen pak a shumë Shqipëria ngelet Shqipëri me këto kushte që kemi, po e din më keq. Dhe kur vinë të gjenë diçka më ndryshe, diçka më... Pra pritshmëria është shumë më ulët nga ajo që gjenë dhe po u pëlqen. I pëlqen, edhe flukset po shtohen dhe nga kjo anë më shumë do të friksohemi se sa të gëzohemi, për arsye që kapacitetet janë të limituara, një infrastruktura vazhdon të përmirësohet çdo vit, por prap ka goxha mangësi. I shtojmë ne nga viti në vit kapacitetet, se numrin e shtojmë ne turistëve rritet, po shtojmë shtretrit. Ka 2 vite të fundit që po kanë filluar të ndërtohen hotelet, po ne këto do i ndjem mbas disa vitesh. Për momentin është goxha problem rezervimet e hoteleve. E limituar. E limituar, po të thuash, në këtë moment 90% e hoteleve janë të gjitha të rezervuar. Të gjithë hotelet që kemi në një problem se kemi edhe një pjesë në informalitet dhe është e vështirë që edhe të rezervojmë, pra mund të kemi hapësira, apo jo të gjitha janë formalizuar. Formaliteti, ne pak a shumë tani punojmë me hotele që janë të licencuara dhe janë të ofrojnë shërbime të mirëfillta. Jo, them, a duhet të ketë politika që të stimulojnë këto që janë informalitet ose të kontrollojnë që të politika me uljen e TVSH në 6%, tani nuk ka dikush problem që të paguajë një TVSH 6%, është pa përfillshme me çmimin që paguan klienti, por shteti natyrisht do të bëjë evidentimin e të gjitha këtyre njësive akomoduese që të fillojë të futin në rrjetin e njësive akomoduese, formalizimit të tregut. Tani ne kemi një problem tjetër, ne fillojmë gjithmonë në Qershor të riparojmë rrugë. Është problemi infrastrukturën gjithmonë e zgjidhim në verë, paralelisht me turizmin. Le të themi rrugë, po mos harrojmë dritat dhe ujë. Apo ka kaluar ky problemi dritave? Dritave po të thuash 95% ka kaluar, nuk ka më probleme të energjisë elektrike, por problemi i rrugëve ka minimumi 10 vjet që çdo gjitha punimet fillojnë në kulmin e sezonit turistik. Në asnjë vend të vendet ballkanikor të Europës nuk ndodh që të ketë një ndërtim një rrugë turistike në periudhën në prill, jo në Qershor. Po të shohim tani rrugën autostradën në Tiranë-Durrës, është po të thuash një katastrofë e vërtet. Dhe i bjen që të fusme autobusat të 2-3 orë të shkuar për të lëvizur nga Kryja në Durrës, futën disa rrugë skutave që vetëm turizëm nuk flitet dot. Por uroj që të mbarojë sa më shpejt. Diskutoni, ata kanë thënë drejtë, po diskutoni ju me këta me zyrtarët e vendit si shoqata, si grupime. U thoni, mund të funksionojë më kështu. Ne mundohemi tërkohën që pak a shumë se ne jemi çdo moment jemi në terren dhe dimë se çfarë ndodh dhe çfarë ndjejmë. Po t'ju pyesin minimalisht. Ndodhe kundërta, vazhdimisht ndodhe kundërta. Nisha para 4 vitesh isha një tur operator anglez, për bëm një infotur në prill, pam të gjitha sajtet arkeologjike dhe historike dhe të gjitha rrugët ishin të hapur në Gjirokastër, në Berat, në Saran, më thotë Xhimi, tha, "Okej, tha, e bukur, vendi gjithçka në okej, po tregu nuk është i përgatitur akoma për klientët tanë që kemi." Bëni rrugët një herë për inspektime, dukur si inspektor rrugë. Prap do ta shohin anën pozitive. Cilat janë problemet më dha ose me çfarë ngelen të pakënaqur përveç rrugëve, turistët e huaj kur vinë në Shqipëri? Çfarë nuk pëlqen? Natyrisht ne mungesa e shërbimit. Domethënë ne mundohemi që të akomodojmë në restorantet dhe hotelet ku ka një shërbim cilësor, por është mungesa e shërbimit është evidente. Akoma nuk jemi formuar me kulturën e shërbimit. Ne shohim turizmin, ne shohim diçka vetëm për ta grapur, jo për t'i ofruar një shërbim. Pavarësisht se ka një zgjatje dhe ndoshta ajo shpreha që dëgjoni më parë se ne tani 2 muaj punojmë, këto 2 muaj që punojmë do fitojmë. Pavarësisht se është zgjatur, sërish vazhdon kjo tendenca për ta grabitur atë që shkon, le të themi. Natyrisht sezoni është rritur, nuk është më 2 muaj. Deri para disa vitesh ishte vetëm 2 muaj ose 45 ditë, tani sezoni themi fillon nga fundi i prillit dhe mbaron në fund të shtatorit, po dhe me zgjerimin e sezonit natyrisht edhe cilëteti i shërbimit natyrisht do të rritet që duke marrë një staf për 2 muaj natyrisht do jetë provizor dhe nuk do të ofrojë shërbimin, e ka mendjen vetëm për të përfituar maksimalisht për periudhë të shkurtër. Po të shohim për shembull Ksamilin, para disa vitesh funksiononin shumë pak restorante dhe shërbimi ishte shumë i ulët. Tani me shtimin e fluksit të turistëve në Ksamil shërbimi është rritur dhe edhe investimet janë rritur. Po ka edhe të tilla forma për shembull që vjen polaku dhe e merr hotelin dhe e menaxhon vet. Siç po ndodhte jo vetëm Ksamil, po edhe më poshtë akoma kësaj radhe kishte
Të tilla edhe shtëpi fillonin merrnin, nga ato që ne rëndomi quajmë hotele, po s'janë hotele se dhoma ofrojnë. Polakët, duke pasur një treg të konsoliduar me Shqipërinë, tregu polak është tregu i dytë jashtë Polonisë që shkojnë që vizitojnë një vend të huaj është Shqipëria, vendi i parë me stadion është Greqia. Tani kanë filluar të blejnë të gjitha njësitë akomoduese jo të gjitha, një sasi të caktuar njësi akomoduese në Sarandë. Këtë vit kanë filluar dhe në Durrës. Kësa milin në Sarandën kanë filluar para disa vitesh, po zgjerohen se kanë tregu është goxha i madh dhe është goxha për momentin është tregu më i lirë që ata mund të gjejnë në rajonin tonë. Xhimi, ne të falenderojmë. Ishte shumë kënaqësi. Shumë faleminderit juve. Do të vazhdojmë të flasim për turizmin në gjithë këto ditë sepse vërtet duhet folur për të me hallet dhe problemet por dhe me të mira që ka, por natyrisht nuk mund të rrim pa folur për botrorin vetëm pas pak me Costa Grillo.